49 kg kokainë është sekuestruar në portin e Durrësit. Njofton policia e qytetit bregdetar. Lënda narkotike është gjetur në një kontener me banane që vinte nga Ekuadori për llogari të firmës së çekat në Maminas, Ecoalmax. Sipas njoftimit zyrtar të drejtorisë vendore të policisë Durrës, gjatë operacionit Mersin është arrestuar administratori i firmës në Maminas, ku dhe do të zbarkonte kontenieri me kokainë. 72 vjeçari Selim Çeka, i cili e kishte bërë porosinë një muaj më parë, rezulton të jetë babai i Arbër Çekait, i cili u arrestua pasi në firmën që administronte në Maminas ju kapën 613 kg kokain, po nga një kontenier me banane nga Ekuadori 3 vite më parë. Selim Çekaj kishte hapur një tjetër firmë në të njëjtin ambient në Maminas, ku kapën edhe 613 kg e kokainës. Në fakt, gjatë operacionit u kontrolluan disa kontenier, ndërkohë që po punohet për kapjen e autorëve të tjerë të përfshirë në këtë ngjarje. Arbër Çekaj, për ngarkesën e 3 viteve më parë, është dënuar me 14 vite burg. Kontenieri me 49 kg kokainë dhe banane i ardhur nga Ekuadori, ku konstatua edhe sasia e 49 kg kokainë. Droga ishte fshehur në një pjesë metalike të kontenierit, madje nga pamjet që ka dërguar vetë policia, janë dashur edhe pajisje për ta çarë. Sasia nuk ishte fshehur mes frutave apo brenda, por në pjesën e poshtme të kontenierit, tek sasia ku ishin fshehur edhe pakot me kokainë, tek një vend i posaçëm. Për këtë rast hetimi kishte një muaj që kishte filluar. Kontenieri po mbahej në vëzhgim që nga nisja deri në portin e Durrësit dhe ishte vendosur një çip. Gjatë operacionit ka pasur bashkëpunim edhe me agjencitë huaja. Ndërkohë, Selim Çekaj ka mohuar që kjo sasi droge të jetë e tij.